Ka pasur reagime nga subjekte të tjera politike për këtë ngjarje? Po, shumica e kanë dënuar këtë akt, domethënë edhe vetë ata të cilët janë edhe kundërshtarë të Taravarit edhe brenda partisë e kanë dënuar aktin dhe kanë thënë që nuk arsyetojnë forma të tilla të friksimit dhe se pavarësisht se mund të kenë mendime ndryshe për momentin nuk duhet që edhe po të vi momenti të ndahemi, pikrisht Zoti Lloga ka thënë që edhe po të vi momenti që të ndahemi, mos jemi më bashkëpartijak, nuk do duhet të ndahemi në këtë mënyrë, apo edhe se dhuna nuk është zgjidhje, pra edhe për rastin e sulmit, por edhe për rastin e plumbit, pra se nuk do duhet që për një moment gjithçka të marrë një konotacion negativ dhe të ketë mosdash zoti edhe pasoja të tjera. Edhe ka patur reagime mbështetëse për zotin Taravari gjatë orëve të vona të mbrëmjes, madje ka patur një turm njerëzish të cilët kanë shkuar para shtëpisë së Taravarit për t'i dhënë mbështetje, duke difuzuar brohoritur dhe duke i treguar që nuk e do e lënë vetëm, ndërsa nga ana tjetër ka vijuar edhe mbështetja individuale edhe liderëve të partive politike të opozitës shqiptare, por edhe atyre të cilët e kanë dënuar këtë akt. Pra, them edhe ata që janë kundërshtar të tij, po ashtu e kanë dënuar këtë akt dhe tani syt janë nga policia e cila do pritet që të zbardhë rrethanat apo të zbulojë se kush ka qenë ai i cili e ka dërguar atë mesazh. E kuptoj. Ka kamera afër shtëpisë së Taravarit që ndoshta mund ta ndihmojnë policinë për të zbardhur këtë ngjarje? Në fakt nuk mund të konfirmoj këtë gjë për shkak se kjo është çështje e policisë dhe edhe po të ketë edhe po të mos ketë mund të ndërhyjmë edhe në hetimin e policisë sepse në këtë mënyrë faktikisht do e luajmë edhe rolin e hetuesit, mirë po jam e sigurt që nëse autoritetet kanë dëshirë për ta zbardhur rastin, mund ta zbardhin dhe vetëm do jetë çështje kohe se kur do zbulohet, se çfarë ka ndodhur, sepse ishte çështje kohe shumë e shkurtër nga momenti kur ndodhen konferenca e zotit Cela apo qendrimi i zotit Taravari dhe pastaj u vendos plumbi edhe ndodhi edhe rrahja, pra besoj që janë gjëra të cilat kanë lidhje mes vete dhe për shkak se kanë ndodhur në afat shumë të shkurtër, edhe mundësia për t'i zbuluar është shumë e madhe, por do presim të shohim se si do të pozicionohet policia apo nëse do ketë dëshirë të mjaftueshme për ta zbardhur rastin deri në fund. Por duke qenë se Maqedonia shpeshherë është prej e ndikimeve të tjera, të vendeve jo miqësore ndaj Maqedonisë së Veriut, nuk duhet të mendohet se është edhe aq e thjeshtë, sepse mund të ketë edhe interferime dhe ndërhyrje të tjerëve, ndoshta edhe për të futur në një konflikt mes shqiptarëve. Po. Që në Maqedoni gjërat janë pak më të komplikuara, kanë përshtypjen. Mund ta mohoj këtë gjë, domethënë kemi pasur po. Në Maqedoni ka ndodhur gjëra edhe më të frikshme apo gjëra për cilat ende nuk kemi shpjegim pas sa e sa vitesh dhe është fakt që shërbimet e huaja nuk është se mundemi t'i luftojmë me aq thjeshtësi, por në këtë rast nuk është se mund të konfirmoj apo të mohoj një gjë të tillë nëse ka pasur si ose jo gjithë skenaret në tavolinë. Një dëfyrje të tillë apo tentativa për po, në fakt besoj që do duhet t'ia lëm në dorë policisë, se nuk ka opsion tjetër dhe sigur. Të shohim se çfarë në fakt, se edhe po tjetë ndërhyrje nga shërbimet e huaja, është në favor të policisë që ta thotë këtë gjë dhe të tregojë efikasitetin e policisë.